nuk ka problem a lejohet diçka në fund, kjo nuk është diçka që trambon. Thjesht I dëshira jamë që ose më më thon një mundësi jamë. Edhe pse jo, mendohet që më shfrytëzu, sepse unë fundi kena nevojë, jo thjesht për show, jo thjesht për me shkurt mobilin, me çuftë amurin diku, absolutisht. Nuk është rapor ndoshta sepse diku para 3 vjetë, 2 vjetë, 3 vjetë, është njëjta gjua ka ndodhur me një automjet ordin nga Skocia. Ato njerëz janë me të njëjtin profesion që bëjë unë. Edhe thjesht po ta kërkunim për arsye sepse faktikisht nevojat tona nuk kanë fund. Edhe pse kanë ardhur të mjetë prap ka nevoja. Aty ka nevojat më elementare, mundem të thonë. Por pse jo? Me këto sikur është rriti, ja shfuçi zu, kena mundësi me kry procesi të tjera që Kryezjarrfikësja nëse ka posa të pa mujtën me kry. Pse thënë pa mujtën? Sepse janë disa pajise, janë disa vegle speciale që në tonë botën, Kryezjarrfikësja në tonë botën kryen shumë procese, nuk kryen vetëm zjarrin. Nuk është ka ika e koha që ka rënë një zjarr, është ndjek një kosh me turina, janë ndjek dy ferra, janë ndjek dy pemëlle, y, gjithë ka lëbleke në ty, shko fiki me qoftë dhe mjetët e thanurë. Kështë i ka nërshu koha, ka nërshu situatet, ka nërshu shumë gjana, me anë duhet përveç se vegleve, duhet edhe profesionalizmi me hynë punë të shtetë, sepse aksiditit janë matë shumë ta. Normalisht që koha e fullu, po kapi vetëm rrasin elementarë të aksidentë, si së nërshojnë automjetët, si së nërshojnë makinat, si së nërshojnë forma atyne, ose përbami atyne duke nërshu dhe vekë. Pra thjesht kena nevoj mu abditu, kena nevoj mu refresku. Po bashkohore në cedre ti. Pikri, sepse nuk ka hika e kuat, nuk përhen ma më sharë. Normal. Aty ka njerëz më randë, bëhet fjallë për njerëz, për jetë. Ndodhen aksidente, ka viktima, ti du të ngjerrësh gjatë. Dikur nuk kanë të lloj problemesh. Problemi më I madh ka kanë thjesht një fabrikë mund të kërojë një zjarr izoluar, një zjarr që mund të ishte izoluar, qoftë edhe më vetë punuesit. Sot funksionojnë ndryshe zonat. Zjarrët janë shumë më të fuqishme, zjarrët janë më me lan ndryshme, në varet se si ka ndodhur, zjarrët janë të izoluar, zjarrët janë ndoshta të parrishme. Në gjithë për shohim që si janë në tesën të bëme sot. Në, po të themi, palatet e reja. Në kam, ashtë një gangren për ne. Sëpse në asë një mënyrë nuk mundën e me uafru. Janë pa rrugë dhe pas sistemi sigurie. Absolutisht, ja. Nuk, ashtë shumë e pa mujtë, mille uroj, pëse... Mos nojë ne fatkeci I madhë, sëpse ka me kenë vonë. Mendoj nuk e di, gati instancat që merren me këtë punë duhet me kontrollu, duhet me vu dorë se s'ban qoftë këtu ku kam shtëpinë time. Qoftë në shtëpinë time, okay. Shtëpia jema ka më shumë akses. Po janë hyrje të tjera që s'kan akses fare. Bëhet fjalë që s'ke ku hin me një veturë, jo me një kamion. Eksaktë. Që mos zgjohetim shumë. Thjesht ato njerëz që njoh nga trajnimet e mia që kam pas bërë. Kam pas fatin I mirë, ku diun, ka një mundë ose zoti, pak dëshira jeme, që tja o pak mundes, mos t'i japim ma shumë vlera veti, si thonjë, sa në atakojnë. Thjesht I kam kjo hall, I kam kërku në lejmë për qëka kena nevoj, na. Për rastin e fundit? Për rastin e parë, su ka kanë, bëhet fjallë që... Sepse ka herë Allah ato... Ta ishin miqë skocesë përse? Miqës, unë kam kënë në përtajnime, disa herë me to. Kam kënë në përtajnime, që në Gjermani, pak e kishë dytër herë në Gjermani me to. Aty I kam njohë funi a funi. Aty jam njohë, të në kena bisedu si kolegë. Su arrime, shkojnë faktikisht ka ka një fije fështirë herë a parë, sepse... Qëfar I kërkove konkretisht, apo makinë dhe njete? Jo, konkretisht I kërkove një automjet që është apastafat vetëm për rastet e aksidenteve. A, në mënyrë specifike? Ajo është specifike vetëm për rastet e aksidenteve, sepse e kishim shumë problemat punë. Kishim, na kishin nëllë rastet që... Ashtë nërshme në nxjarë njeri me të gjitha kushtet, a e fatim, duhet edhe pak fatja ti person. Ashtë nërshme në nxjarë njeri me të gjitha kushtet,
me barrel, me çafore, me gjitha dhe me pas kushte në mënyrën se si ndryshe tash varrizës ose ndryshe ndryshe si sa modele dhune po themi. Modele dhune që edhe nëse e kanë mend me pshtuar njëri mënyrën se si nxjerrin në skopër pshtumo. Eksakt. E për sa i përket këtyre tre automjeteve, pak a shumë e njëjta gjaka ka noll bilet. Usolla i automjet pa dalë te kjo të ai mbritit të vinte. Po, mbritit vinte, me gjitha ato, do të më thonë faleminderit shumë sepse është një automjet pothuajse i ri. Ai me një automjet me gjitha pajisjet. Ma është një makinë që smohen se sën. E falën? Ato e dhuruan. Faktikisht nga ana e bashkisë duhet të them edhe këtë sepse unë e anashkalova këtë pjesë, nga ana e bashkisë është bërë transporti. Pra, shpenzimet transporti janë mulu nga bashkia edhe biletet avionit se flightback për ato katër instruktorë që ishin këtu, sepse ato kështu e kanë mënyrën e punës tyne, kur ta bin diçka janë edhe të sigurt se kur ta dorëzojnë dini o t'i përdorni. Normalisht. Faktikisht edhe me logjikë është shumë shumë rëndësishme kjo gjë. Ti mund t'i kesh gjithë pajisje, por kush dini më përdor, domethënë si ke. Eksakt. Kjo ka kanë në vija trashë në fjalë që nuk po zgjohet më më tepër për sa i përket pjesës automjetit nga Skocia. Për sa i përket këtyre tre automjeteve në fund tashi, është e njëjta gjë pak a shumë kanoll me fjalë. Ti do të shkruaje, i kishe takuar të njëjtën. Jo, në fakt i kishin italian, me siguri. Italian italian. Kishin vetëm apo trisin. Unë tamam unë kam folë me Mateo Carreton, i njëjti që ka qenë në Shkodër. Ai është instruktori i zhytjes, ose unë kam pas bërë një kurs pulumbare, atje, instruktori i zhytjes i jemi, personal, i skuadrës të me i fjallë. Edhe një kam pas majtë kontaktit me to, në flicim, këna folë shpesh, por të shiko a funi, kuptohet që jo se po i lypit, nuk është diska që nuk e kam qujtë kur përfymi se po i lypi diçka për zhërfitë. Funja kja për qytetin tëmë, kja nuk ka për mu personale, është për tanë, edhe për kolegët e mi. Sepse erdi një moment që të makinat që kene në nuk e kryin ma atë punë, nuk e bojnë ma atë punë. Po afrot e levera, po afrot e lëstina që ka probleme ka zjarë. Tu pas më nges të teksu me hidrantës për shumë, ne kena nevoj ku shkojmë një zjarë për sasit malë e ujit. Hidrantës eksistojnë? Masë nuk e beson, për tonë shko edhe në 3-4 hidronë të janë. Edhe ato në 3-4, një mund të funksionojnë 2, si në mos në periullën e verës. Që që është shumë e pa mujtën që me pritë në rralë aty, nërko që zjarë i vazhdo në këvëllon, a i zhvillohet me fjallë. Të për qishtë? Tiris apo kishtë e komunikim? Jo, faktikisht Mateoja me tha që ka një automjet vetin, që faktikisht ato e kishin punë akoma, e përdori në për veti, por letë themi shoqënore. Letë themi shoqënore, ajës mendoj që bëjmë letër si kur ato pak i kështë pritë që një automjet të rriti vitin raportit e tyne. Shoqënore të bëjmë si kur është jashtë funksionit, jo jashtë funksionit si funksion, a funksionon mirë si makinë. Po të nëzirëm jashtë registrimit të punë. Të nëzirëm nga jashtë registrimit që të bëjmë mujtën e të ti bëjmë një kërkesë komandës qëndrore të Gjarfikseve të Italisë, ose komandës të Vigjit del Fuoco, si se qojnë ata. Okej, por ta them drejtën nuk është mjaftueshëm, edhe jo. Nuk kisht puna atë nasim, sepse nuk është diska që i kam ndurun, që mune me vunë shumën të sot. Këtë shumë e madhe. Të lugarit makinet, unë besoj që ma ata që kishim ne, me folë sincerisht, edhe këtë verë mund të ashtyshin ato. Ma te për nuk besoj, sepse duhen me hargju atë shumë për ato makina, sa nuk ja vlenë ma dhe funja ato prapë që vjetës e vjetëra. Qa, riparu sa nuk ofrojnë ma siguri. Mund është mu ofru një zarë, edhe nuk ka për të funksionu aty ku duhet me funksionu. Normal. Edhe okej, me Mateun dhe normalisht edhe me Fabriku Facium, i cili është edhe një prej pjestarëve të komandës qëndërore. Po ashtu ka kanë lejet në atë periull kur isha në Venecë në trajnim, ka kanë lej pjesë e atij trajnimi si instruktor, jo si student, siç isha unë. Me video chat na morr vesh po. Thjesht i kam thënë nevojat që na duhen edhe ai bani të mujtën faktikisht për dy mjetet e tjera që nuk ishin jo më nga Venecia, por nga Vincenza. Vincenza.
janë komunat afër Vincenzës. Nuk mundem me thonë që është bërë për I kurë shkurt, sepse ka godin e I vjetë që jam të umorë me këtë punë. Sepse Allah ta kanë punë të vetë. Që vazhdojnë komunikimit, zhjive problemeve dhe step by step. Allah ato, si që kemi një tonët, Allah ato kanë të vetë. Allah ato duhet me... Ka duhet disa burokraci, po theni. Përvesë se burokraci duhet me amush me anën, Allah ato shefëve të vetë, si thuj. Nuk është kretë e letë. Edhe ka që pata njoftu bashkin, faktikisht, konkretisht kryetaren e bashkis. Kur u plëcua kuadri I funit që edhe italianet në plëcua në gjithë shka për të bërë gati, për të sjell? Unë faktikisht kryetaren e bashkis e kam njoftu dikun të këto 2 ose 3 mujt e funit, kur mora sigurin që automjetit janë të shqit gatshme për me arë në Shkodër. Kështë dhe shkafusin në aspektin institucional? Po, mundote, pësepse ato ofronin vetëm mjetet, transportin e mjeteve deri në portin Ankonas, por faktikisht doshin disa shpenzime që transporti I tragedi për shkakun. Qartë, normalisht. Transporti I tragedi, gjithçka deri në Ankona, deri në momentin që hypin tragedi ishte e dhurume. Poshtë të pajisit, për të arë në Shqipëni, doshin të pagu transporti I tragetit, edhe kuptohet që ne me të kuj vinë të makina, sepse shumë rëndësishë, usdu mi pru shpiteme, po këto kanë nevoj për një fazë, gjonat funksionojnë me lënë, që se banë me shtetë, duhet me funksionojnë fije me letra, sepse nuk është diska, okej, ata falemnerës, Deri në atë moment që më respektunim, këthyn përgjigje, më respektunim e fjallë që nuk ka kret kulej. Në tonë botën është kjo puna, kërkush nuk vjen dirë me të bjësit, a ke nevoj. Qarë, do t'i duhet është ti? Duhet me I thonë, ata mund t'a din që ti ke nevoj, po kur më shprejt që kanë marrë me të thonë. Praktikisht të realizohi gjithë punën? Arran dhe apon të gjetën makina, të gjetën... Po, deri në momentin që komandat qenërore jep okejnë që këto makina mundë më jalonë në qytetit Shkodrës, sepse duhet edhe kjo ishte shumë rëndësishme, ku shkojnë. Atërë që farë bori bashkia në këtë ratë? Bashkia do të formalisht me fjallë me bo një kërkesë që kene nevoj për këto mjetë, sepse kështu ishin procedurët. Qartë. Ajo ishte kret një gjithë formale me fjallë, por për me funksionu, kështu duhet të bëdhe. Duhet nërhyrësit. Intermediari, pa themi. Okej, kurse pjesa e bashkise ka kanë pjesa e shkresave, pjesa që faktikisht nuk du me lanë popër me në shtin djallë që punën të bashkia. E meriton që pse faktikisht shumicin e punë dhe me ta I kam bo. Qartë. Zotin Bekim Mema, primën ka një mu shumë, që pse I raport nërsa ka kanë pak më afshtirën për mu, kisha nevojën për I support. Njën ka herë disa gjanë si nuk arrinë mu bo vetëm kajtë, ose kanë kesh shumë sforësër. Duhet me shpenzu shumë kohë, duhet me lanë nështë a familjen teme, pak mangësin familje teme, nështë atës me lanë disa punët mija për mu marrë me një punët që funja nuk është ne kretë I direkt në interesin teme, është në interesin në Shkodrës ose të stacionit Kryezjarrfikësve. Kur u plëksu I gjithë kuadrë dhe kur u vendosti të binin? Që po klasin për funin, pa mbyllin? Në shkurtimisht, sepse bome është duhet, nështë atë duhet I shëdo është godi I muj me t'i thonë step by step, si thuj. Dikuk, dy javë që I funin ka kanë definitiv me I fjallë që janë që u kërnë dhe pagesën, sepse shumë e rëndësishme që dhe kjo, pagesat. Sepse du të kalushë njësa faza, njësa etapa me fjallë që bashkia du t'i kërkote bugjetit shtetit du t'u përgjiste, du të kalushin disa burokracinë që unë faktikisht vetë kësa I herë nuk jam marrë me këtë pjesë. Ashtë marrë stafi I bashkisë Shkodër. Qëfar mjetës ishën dhe gjeni atyre? Ishën përdojnë, por... Ato janë, faktikisht janë të përdojnë, por qëditërisht janë përdojnë pak. Sidomos e mjeti Venetëve, besoj kuptohet se pëse është pak përdorën. Amra, normalisht pak tjetër. Këto dy mjetet tjere janë pak ma shumë përdorën, por nga teknike, cili do e kuptohet që një me 130.000 ose me 200.000 km, një kamion
kërët normalisht në qosë në vojë, filtrat, të gjonat, shërbimit i bojnë në kohë, pa maraka i banjë... Shkuqa t'i bojnë në kohë, sepse atë e kam rejku? Pa tjetër, pa tjetër. Pa maraka i banjë 1 milion kilometra. Mateo ka rejdo vetë, është vetë ingjinier, përse për këtë degës e Kryezjarrfikës, dhe po më sigurohet e teknikisht. Për çka na duhen ne ato mjetet, do të thushë, përse për këtë kapacitetit, kjo po kanë zgjellja jeme që ato mjetet vinë këtu. Pse? Po kapim atë 4x4x4. Nuk është shumë e bukur si format më po. Po shkon një fund. Nuk na intereson bukuria, na intereson që njerëzit mos të njëjtin prej në Shirok ose prej të Vila Zogut, mojë të Raboshit në kam. Funja funi na çani u morën. Kur shkojnë deri aty nuk kena më kanë zot me bua si sonjë. Të paktën me të afrohemi zjarmit. Shumë njerëz thotë, ok, njëtën i provoni me çanta shpinën. Nuk kena për të bua si sonjë. Nuk një këtë zjarri në vrapë. Zjarri jesë më shpetë se ne. Nështë problemi është, ajo është taktikë. Ti dalim zjarri ne për para, ta presim ne zjarri, në vinë zjarri ke ne. Qarë, ti jesë më shpetë ti. Për njerësit dalë pak që di, që duhet ju të ti... Me gjithë atë, kjo ishte ideja jeme pëse duhet një 4x4 në shkuat. Ajo mund përdojt edhe për terrenet e qytetit. Sigurisht, kur bërmalin e bërmë dhe qytetit. Jo, ashtu është konstruktja ti mjetë, por mund është me përdojt thjesht depozit ujet ose me tafru ujet i ofert. Tu pas për sy se, si se thame, hidrantit mungojnë shumë. Kurse dy tjerët janë Kryezjarrfikës mirë fitë. Dy tjerët janë, adhë kjo është Kryezjarrfikës mirë fitë, por ka një qëllim për çka është gjitha kanë pompën, por janë të specifikume, kanë një qëllim... Në terrenë akoma më të fshira, apo në terrenë më të fshira. Kjo është ideja. Kurse dy tjerët janë, ajo është një autobot që... Ajo është ka një pompë të inkorporume të quhet ajo. Është jo thjesht bot, jo thjesht me pur, mundet më përdorë si Kryezjarrfikës. Është universal me fjallë. Po është edhe tjetra që mund të duhet një për... Ne atë qëjmë njësit parë, ose... First responder, se me të thanë... Nise me një herë, që ka një numër më të mallë stafit, po një sasi më të vogël uji. Që prapë është shumë e nevojshme për ne. Ka kabine pak më të mallë. Ajo që në për përshtypje është që fondi e deport bashkia, mas edhe nuk ka mundësi. Kjo është pyetje pak provokative, po ti përgjigju si të duash. Shteti jonë, bashkia, kush i ka në dorë. Dakor, përpjekjet tuja, përpjekjet e që një inaugurim ishte dhe patën mësjeve të ty ishte dhe ambasadori, dhe më lidharën si, lidharën si e duon që në ratë faktë. E ishte mase pjesë e protokollit. E protokollit, pa tjetër, ishte kryetarja bashkisë, ishte gjithë e famë që një organizim. Ishte, është edhe duhet jetë teorikisht për mundu tjetë edhe respekt punës madhe që këtë bërti që për të ardhë dhe këtë ata. Po mjetë. Pse nuk ka prurje të Kryezjarrfikës dhe të reja, apo tema? Apo është pretendimi shumë që ka mund? Pse mos të reja Kryezjarrfikës? Pse mos këtë fonde për Kryezjarrfikës të reja? Dhe jo vetëm Kryezjarrfikës, nështë ju do në të flitë një edhe për atrecaturë, për pasë edhe atrecaturë, dhe gjena speciali, po ti unë bombëla, veshë, nuk e di, si janë specialistë. Ta them të drejten, unë nuk kam pak vite që po mbojnë rrëth 6-7 vjetë që po në Kryezjarrfikës. Po him si veteran, me të shumë thëmë, ta kanë fillu ma pas prurit të reje, përshë. Unë e di se një Kryezjarrfikës e mirë fillë, Kryezjarrfikës, unë e di se kushton shumë. Një Kryezjarrfikës e mirë fillë kushton 1.000 euro. E re flasë, gjithë mund flasë e re. E nuk besoj që bashkia me fondet që ka rrinë e marë të reja. E kam sigur, edhe unë besoj që bashkia për këtë. Por, përsaj për këtë bashki, në tashi kemi kalu në menajim dhenorë. Kryezjarrfikës ako kanë historikisht pjesë e Ministrisë Mbrëmshme dhe me thani pushtetit qëndërorë. Bami pyet edhe kolekti mi që janë amat vjetër aty, ka po thuj se 30 vjetë që aty nuk ka një pincë, në të themi më Kryezjarrfikëse. Nuk këtë nuk du me i dojtë zëtë bashkisë, absolutisht. Por për të thëmë pakten, momentin që ka kalu ka bashkia, pakten kanë pru një veshje. Ose një kanë lo një dorë Edisonit për me realizu këte. Ose kanë bëhë një qka tjetë, një nërtim, kanë një riparim, një qka. Në është anë gjonat vogla, por që e nërshën realitetin, nuk është mos si ko kanë. Po të kishim prit shtetin, alo do të kishim pas ato Skoda të qeket për parë. Pra, nuk ka si e kur gjë? Absolutisht. E kjo nuk ka vesh për Shkodën, kjo anë tonë Shqipnin. Exact. Unë kam shumë kontakte me gjitha pothuajse të gjitha stacionit të Shqipnisë.
këto qytete që alo kanë nuk e diet kujtojnë Skoda çeke. Çfarë çfarë po po. Ai nuk funksionojnë mos si makinën. Po s'ka se si janë shumë vjetra. Ato mos janë për klasike, ato duhet me një. Ata mund të vinë fut për retro, po për asnjë tjetër. Bila ata ato djem që alo kanë mojtë ato makina. Janë heroj papa. Sinqerisht ta them janë heroj. Ato. Vend që me allon dorën dhe me animu. Atresa tur, a keni marrë, a kanë arë? Atresa tur kam marrë, për shama jënë disa pajisje që janë ne që pneumatike. Pajisje pneumatike që po ata një një aksident rrugur, një në shumë rëndësi aksident rrugur, se përnohen shumë. Ato të dimojnë me herë që të... Ato të dimojnë me prej, nuk ka mënyrë tjetër me prej makinen. Nuk ka asë një mënyrë tjetër, nuk ka ike e kohë si me sharë ose me gurë fresivit, kanë shku në ose, kanë nosi, kanë shku me gurë, me... Makinat ndryshojnë sot. Qartë. Kan avancuar, jo janë me benzinë, janë me gaz. Është shumë e vështirë për ata. Jo, duhet kujdes airbagun sepse edhe një airbag rreth makinën. Jo, nuk e ndez makinën, nuk e ndez makinën. Thjesht i thën arshin në çofs aty. Qartë, qartë, normalisht makinë. Hapet aty ku nuk duhet më hap. Mund të ndodhë se mund të jetë derë benzina, mund të jetë derë nafta, nuk e di. Mund të kenë vojna, mund të kenë ajo ka shumë pjesë plastike mbrapa. Plastike mbrapa, marrë shkaqe, eksakt normalisht. Nuk janë si kanë ndikuar. Ishte më mirë me drejtaturë dhe modesh. Faktikisht për sa i përket po kthyer them ojë suportin që na kanë dhënë skocët. Faktikisht 70-80% e pajisjeve që ne na duhen ju kanë ardhur nga skocët. Na kanë ardhur nga skocët, sepse janë pajisje pak të shtrenjta. Edhe kanë qenë nim. Po si kemi pasiç? Jo kanë qenë nim, po si kemi pasiç. Janë të na e çuam aparat frymorë ose AP3 i çuan. Eksakt. Janë, plus janë marke mirë, sepse ka të bojnë shumë edhe marke, se mundësh mi blejë dhe kineze, po nuk kanë përfunksionu për kohë gjatë. Janë marke mirë të MCA-s, nuk e di së sa dikush i nje, po janë shumë marke mirë. Janë brendi mirë, ma një njokën botë. Janë perfekt. Ose mund të temi që përgjësizja fikse pajisen në to, kur duhet pare një qëtë mirë. Janë apo stafat për shembull për zjarret e izolumit, një banesë. Nuk mundesh me hipote. Nuk mund të jesh shumë i fuqishëm, por ka lidhje fuqie aty. Është pjesë frymore, nuk mundesh. Edison, unë sigurisht ti po tregohesh, domethënë njëri i përmarrë nuk do që thuash ti. Edhe fjala ishte një diçka e madhe, nga ana ime thjesht e ke bërë se do që ti. Ma merr mend se kush do shikoj mundësi ti, ma merr mend se ti do kishte bë. Besoj se po me fjalë, nuk ka pse jo. Nëse të jepet mundësia. Ti drejtohesh pak i tërheqën, vetëm për të dhënë kuptuar që sigurisht të gjithë mund ta bëjnë dhe të gjithë duan ta bëjnë. Megjithatë e ke po ti, kjo ke falënderimet e mia. Shkurtimisht, kush është ideja jote për mbi njëre për Gjarrfikës, se për Shkodër, si kupton ti veprimtarinë e Gjarrfikësave në Shkodër? Kush do të jetë? Jo ideali apo ajo e mundshmja janë më e lehtë që mund të bëhet tani për tani për të funksionuar mirë ky ideale. Le të fillojmë nga numri i punojësve për shkak. Normalisht. Nga numri i punojësve, jo se thot Edisoni, se thot ligji. Por duhet minimalisht një Gjarrfikës për 1500 banorë. Pash një mesatare të tillë. Mesatare. Sepse është rregulli kështu. Masa nuk e beson, po aty po punojmë me çerekun e numrit që duhet të ishin. Po punojmë me 28 veta, se në fakt minimalisht duhet të ishin 100 veta. Qartë. Të llogarit gjithmonë 130.000 banorë, nuk. Të llogarisim rreth ti thu bashkinë. Bashki. Po bashkia është 150.000 banorë. Për jo po qëllim po ta përmendin se duhet një Gjarrfikës për 1500 banorë. Kështu thot ligji. Ai thot 1500 deri në 2000 banorë. Po marrim mesatare, 1500 banorë, po hajmë 1800 banorë. Okej. Është një sforcë shumë e madhe, jo për mua, po për gjithë kolektën, për gjithë. A di se tash kemi më shumë makina se sa njerëz? Tash na duhet njerëz, na duhet forca të re. Na duhet njerëz. Na duhet njerëz sepse për çdo vjet ashtu kanë noshta edhe kjo ngrohe globale, nuk e di se çfarë mund keni ku. Qartë, normalisht. Por ashtu kanë për çdo vjet dhe ti roman, për çdo vjet më shumë janë duke kanë zjarre, sidomos zjarret fushore, zjarret malore janë shumë problematike. Shumë problematike. Edhe pronë shkatrues. Rrezikojmë edhe vetin me fjalë. Po rrezikojmë më shumë se sa duhet, se sa ka humbje aty. Çfarë duhet bëhet tash? Përveç edhe makinave, dakord, atë çaturës, edhe njerëzve. Çfarë tjetër vështirësi të madhe keni në punën tuaj? Çfarë themun edhe te gona teknike, sepse mund të kesh të gjitha mjetet, të gjitha pajisjet, nëse ti e ke të pa mujtën, mua shku, mua afru të një objekt që digjet, njerëzit shumë shpesh herë nuk e dinë, shpesh herë menojnë se në po e neglizhojmë punën.
Por një automjet zjarfikës 150 metra ka mundësi me anë pomës ti, ose me anë tubave që ka. Nuk mund të shyrit më lartë, që pastaj sa... Nuk bëhet fjallë më afu. Tu ku kam shpinë të eme, që janë të pjesë brylit, plus janë në parkimjet e gabume, që nuk bëhet fjallë. Na do të presim dhe sa dizet, ose të paktin të izolojmë. Sepse nuk kemi pas mundësi me nërhyrë aty. Ashtë e pa mujtë me nërhyrë. Po them me vetura dhe shumë problem. Shumë e qire, vje me një kamion të malë. Na është dashë me pru, dy automjete vetë përsa i për këtë tubave. Me ofru ka në patnohë një zjarë të kë ishë azili plezëve, ose se ishë sejra luleve. Po ditë që në dy automjete një kosishtë. Fatmirësisht automjetet nuk janë 4-4, nuk janë 4-5, janë tokë. Po sikur a i zjarë të ishtë në 4-5 për shumë. Qarë bërë? Ashtë shumë e pa mujtë me nërhyrë. Sinqerisht, do ta kishim pas paktën do të ishim mundu me xhar njerëz për aty, me evakuu sepse për sa i përket me ndërhyrjes me formacionin e ujit nuk do ta kishim realizuar. Nuk bëhet. Se nuk mundesh me hap një autoshkollë, nuk ka vend, nuk ka hapsinën për çdo mjet dhe një hapsinë të caktuar. Është llogarit për një hapsinë të caktuar. Njerëzit ju respektojnë. Ka raste që edhe jo. Shpesherë, kur normalisht, si çdo profesion, kur gjanat përfundojnë me sukses, okej. Ka që na falenderojnë, ka që nështë, momentin kur më rrim, unë e kuptoj. Unë e kuptoj që është moment i fështirë për gjithë. Nejnë, unë bile edhe me kolegët e mi, shpesherë diskutojmë këtë punë. Nejnë a profesionistë. Ta logaritim si kur ne për në djekë të shpia, logarit e stresin ose problematikin që ka e më kokëmi. Fjale, mas t'i marim personalit, sepse asë janin për nështë nuk se na njojnë personalisht. Le t'jalojmë pak vetin, dhe në vazhdojmë punën tonë edhe mas t'merë në fort me mohabetet e njerëzë dhe shkurt mohabetit. Qarë. Qësa disa të pysh të qenë lire me të që e njësën t'i vetë? Ju keni një profesion fillestar shumë interesant, jeni nga ato shkolluarit e fundit, një shkollë e mrekullueshme që kena pas. Ju jeni një pilot, edhe të kam pas edhe një shkrim para shumë vitesh. Si lidheni me kohën e sot, me atë profesion? Koha kanë evolu me i fjallë gjanët, unë shofë shokët e mi që në atë kohën kanë klasë, me mu me i fjallë kena, po s'kanë bashkë në fakultetin aviacionit në Vlorë. Koha kanë nërshu, janë kanë ardhë mjetë të treja, si për shumë në ushtëri. A i kanë nga një farë prioritetit, gjatë nga që jena në atër. Po, mungon shumë. Por, ta themë, teknikisht kam frikë se nuk do të arrimo me bo, se ka kalu shumë kohë. Ashtë që si një pata jabë një shamë o kretë që të thjeshtë, ashtë si një futbolist që e ka pasion dhe alo me nëtë që mund të bojnë e të punë, për fakt të kiko ma të reflekse. Exakt. E të sënë, pytje e fundit dhe shkja. Sigurisht që je një kopëqi i imi edhe je një familjar dhe sigurisht jeton në qyteri. Jeton edhe me kërkesat e ti, jeton edhe me kërkesat e punës. Në që ose ti e petë rasti prapë për të lëbu, për zjarfikse, për të saturë, do të bësh prapë? Do të bëjë faktikisht, po e them pak para kohën, në është apo shkeli protokollën, se këshu i qujtë gjanët tu me protokollën. Por unë jam në bisedime, besoj se këto dhe këtë dhe ditë që dy javët e fundit të darim të abim një autoshkallë dhe një autobot të ngjashëm atë të Shkodrës. Duhet një autoshkallë, pa tjetër e... Dhe ne e kemi, në faktikisht në Shkodrë e kemi, po unë po menoshë për bashkinë Vaudesë. A, Vaudesë. Sepse e kanë shumë të nevojshë. Unë e di, në është ta jo autoshkallën, sepse po e aqim pak luks autoshkallë. Qarë. Po le ta themi që është pak luks, janë pak heret për atë për arsye se kanë nevojë për shumë gjana të tjera, duhen gjana më elementare herë. Aja hinë në pjesën e luksit. Edhe të shohim do që si shkon, po besoj të mirë, e njëjta gjë ka mendoj, si shkon me Shkodrën, jam i sigurt për këtë pjesë, se shpresoj që shkojnë gjana të mirë, të jena ne vetë mirë herë, edhe gjana të shkojnë mirë. Po nuk kanë pse mos më shkojnë mirë, nuk shoh ndonjë problem. Pa tjetër, edhe unë ashtu shpresoj të shkojnë mirë edhe pse se jo të kishë amatej për zjarfikse, atrecatur, specializime, sigurisht edhe normalisht ju jeni specializume, unë shofë që keni pa dhe trajnime dhe është nevojshme dhe specializimi, është nevojshme dhe vatë e eksperiencës, e marrë e eksperiencës. Shumë i rëndësishëm trajnimi, sepse
Po, psikologjikisht je I përgatitur, a nuk mundesh më shku me mësu gjanat. Ka ika e kohë, për anë të them që duhet mu abditu në vesin njërë, duhet me fillu qyshte vetvetja. Nuk mundesh më shku me mësu në një rast aksidenti ose një rast zjarri. Aty është shumë vonë, ti duhet me shka një mësu në ti, je më shku me mësu aty. Unë them që edhe të shti, kja nuk është ma ndorë të Edisonis, ose ndorë të një kryetari bashkijet, ose ndorë një drejtori I Zjarrfikës. Për një shkollë Zjarrfikës, po themi? Duhet një shkollë, si s'ka kanë, në është ai sistem kohët komunizmit, ka pas disa të meta, por ka pas disa avantajë, he? Jo, I kështë një qësi bota, kishë një shkollë... Ashtë shumë e rëndësishma, për arsye se... Kur t'hini Zjarrfikës punë, aja është I përgatitur psikologjikisht shumë e rëndësishme herë. Nuk du me më thonë një Zjarrfikës nesër, komandant nuk mundë me e bo, kam fobi, ashtë pak vonë aty. Nuk, pra du t'i kalujnë disa pika, ose du t'i kalujnë disa teste që aji të arrim mu bo Zjarrfikës. Sepse nuk ka kolej, ma por bo është një policë, mund është me bo diska një punë tjetër, po Zjarrfikës nuk është kolej. Në qo se dëna me e bo si duhet mu bo puna, okej, në qo se bo atë thjesht se të një fund ty, hajde në punë, okej, për e kretë tjetër gjatër. Po themi që ka bëjnë në mënyrë profesionale... Si që ka gjithë bot, absolutisht asë sën tjetër nuk po kërkujmë që punën Zjarrfikësit të bëjmë mirë, si që është për të bo. A sa mundet një qenje umane me bo punën Zjarrfikësit. Kaq. Falenderoj, e gjithmonë falenderoj për të. Në cilë për mu.